A do e puthshësh plakën për vitin e ri? Po, sigurisht. Natën e vitit të ri edhe ju puthja? Po, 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 sa mirë e paski. Ju uroj Përshëndet. Kam një video sot shumë interesante për vitin e ri. Se dhe nga bim, nuk do e marrë kur nga viti 2025 në veçu në 2026. Atë gabimin që kanë bo për rritjen e rrogave, kur të kishna marrë? Për 2005 veç, ato se kishna marrë. Pse? Duhet me rrit ma shumë rrogat. Për shembull, pensionerët duhet me gëzu ma shumë. O, t'ju gëzu, Albini kish pjaqit edhe 100 euro për Bajram, për Po, vit ri, më fal. Për 100 euro. Për vit ri, Kish pja vdhon edhe ka 100 euro. Po, ai është bo e këshim gëzue për tanë jetën. Jo, t'ja vqohet, t'ja vqitët, t'ja vqitët, sot ju dalin Nuk rrogat. paraqesin, Pse? nuk e di. A i tha në televizor del, më i tha dha 100 euro për këtë pleq. Del, jo, nuk ka dalë ale. Viti ri edhe sa ditë të mbet. Edhe 3, 2, 3 ditë. Po. Jo, po ju dalin, tha se pi hargjitin plesh ma herët, e pi aqes janë një natë para natës vitit ri, tha që mi marrë ma minjë. Për natën e vitit të ri, a? Sa bukuri. Për natën e vitit të ri. Pa se, bizën e të lirim, tha e, tani hargjitin plesh. Po, mirë, Kur vjen viti ri, për atë s'ka. mirë e kam, po, qa kam në marrë ples? Me Pa, ai e ka mos m'jo lanë juve mu hargjit. Po, me kon djalë i ri si ti, kish marrë gjithë, a? Fantazi. Çfarë gabimi ke po në 2026-ën? 2025-ën, më fal. Gabimin e kum ba që nuk kom shku kur kon verime. A po më tonë me hjek pak atë mërzin. Po pse më s'ke shkua ku e ka qenë po, Albini? qatje. E ka ba. O, ja, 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 Po, ja. Shini vek e ka ba Albinin tana. Kur ti na te veriu, ai te po na kris. Po, dhe qaj është gabimi jam. A ki me shku në 2026 në veri? Me siguri. O vallahi ka shka po të tham. Inshallah shkon veri, e kënaqesh e na kallzon tani neve që shke kalu. Siguri. Që Pas po kalu. po si shkiet më sotot, se i kesh përzan Albini. Qashtu. Ke shqip tha po folje. Qashtu. E vërtet? E vërtet. Ku do me prit vitin e ri? Do me prit të shtëpia si zakonisht, ma mirë se shtëpia jote Jo, nuk po ka dhe ma kërkush. mirë se në mos do shtëpia jote s'do kërkosh. E, qartë. E vërtet, A, aj, ma është e mirë- vërtet? E vërtet. E, qato, me plakën teme, qaty edhe... Ah, Allah hile, a do një me net deri në 12 natës me plakën, a do një me flet para Po, 12. po, ja, deri në 12 natës për me bo vitin e ri hajë. Ja, Inshallah me në ba. në 2026-ta. Ha? E vërtet. E vërtet me kon me e bukur, me e mirë. A do e puthshësh plakën për vitin e ri? Po, sigurisht. Natën e vitit të ri edhe ju puthja? Po, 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 sa mirë e paski. Ju roj të ju roj zoti. A keni me kësy kështu? A bën një atmosferë në shtëpi? Kena më urua, jo më po, po kena më uru njëni tjetrit kështu. Se mos më puth? Po, A një dhamë që i kini të vënum, i vjenin bardak, puthi Po, prapë i qartë. vënë një dhamë. Po, mirë i ki, qartë. E, që mos m'ju gatru dhamë në me veti, ishte si cilin bardakin e verë. O, është puna që dhëmë s'na ka na hale. Ah, halo i kini t'jofta, unë kështë i kini marrë me re. Ja. Allah, hila më ganë. Ngol. A e puth plakën për vitri, më kallëzon që e ke puth plakën për vitri. Që sa se ke puth? Po, që që jena dalë në penzi. Qyre, këshyre që sa ke dalë në penzi se ke puth, a pse më se ke puth? Na puthëm Urime kështu vit- për dore. O, ta ha zemra, ta ha trujt zoti, trujt Allahi të Edhe knaq. ti trujt. He, e jo që dashur me që rëni me neve, sepse me puthje, me gjona shumë të mira, me gjona shumë interesante, urime vitiri ju koft, urime edhe ty, inshallah e gëzën. Hajt, urime. E jo që dashur me që rëni me neve.